Spitali Zhakovës po përballet me probleme të shumta sa i përket furnizimit me barna, por edhe infrastrukturës së vjetër. Por problemi kryesor për drejtuesit e këtij institucioni është mungesa e stafit profesional. Emergjenca e këtij spitalit punon me një kapacitet shumë të madh dhe shumë pak raste i referojnë për në Prishtinë, thonë mjekët kujdestar dhe drejtori i spitalit. Viti i kaluar në raportin e emergjencës ka qenë një vit beg i ngarkuar, numri pacienta rrit diku në 10%, i kemë pas rreth 18.000 vizita, të cilat janë kryer pranë raportit të emergjencës. Qysh e përballut domethënë, keni pas sfida lidhur me to, keni pas vështirësi? Po, vështirësitë janë evidente, kemi ne që një kohë bukur gjatë mungesë të kuadrit superior, po ashtu edhe të mesëm, sepse ka nisur kuadrat të plakën, disa edhe i larguar nga spitali, 2 specialistë të emergjencës që një kohë veç janë Shtetet e Bashkuara të emergjencës, kështu që barra ka rarë mbi 3 mjek specialistë, mirë, por ne kemi munduar të organizojmë punën me raportet e tjera të cilat janë në ndihmë gjatë kohës, sepse këtu shërbimi, siç dihet, është 24 orë non-stop shërbim të pacienta. Po sa i përket barnave, si kaloi viti kaloi? Na si shërbimi i emergjencës në përgjithësi jemi gjetë disi, nuk kemi pasur mungesa të mëdha të barna dhe pajisjeve mjekësore, janë disa mungesa të cilat besoj që do të eliminohen në vitin që vjen. Tregoni ashtu domethënë, 5-6 muajt e fundit, le të themi ashtu, preqësuar ministri i ri, apo ka farë lëvizje, le të themi pozitive, negative, diçka? Po, veç janë vu ato themelet e përmirësimit të ligjeve dhe struktura e shërbimeve dhe furnizimit me barra dhe pajisje mjekësore, presim rezultatet në ditët në vazhdim. Tregoni edhe për fund do t'ju pyes këtë domethënë, SSK emergjenca thotë se referoni pacienta, domethënë jo po krejt rajoni referon pacienta për në SSK. Sa e keni pas referimin anë domethënë për Prishtinë? Kështu, sa i përket spitalit ton, referimi sidomos prej raportit të emergjencës është vetëm për ato rastet e cilat nuk kanë trajtim pranë spitalit të përgjithshëm i Sagreza në Gjakovë. Për shembull, ne nuk kemi kirurg vaskular, nuk kemi kirurg torakal, nuk kemi neurokirurg, si dhe nuk kemi kardiologji invazive për trajtimin e të smurëve me zemër, kështu që është domosdoshme që të dërgohen atje. Po ashtu kemi edhe disa metoda diagnostike të cilat nuk ekzistojnë pranë spitalit tonë, kështu që është e nevojshme dhe domosdoshme edhe detyrë jona që të referohen atje. Mirë, po këto janë raste tamam në kuadër të normës, qoftë dhe Bashkimit Evropian që nuk arrin 5% e pacientëve gjithëbashëm që trajtohen këtu. Është nivel tamam që nuk e kalon as i grim. Për fund a kishit pas diçka më shkruar, ndoshta diçka që të pyeta, që kishte interesant më vonë për këtë detaj, respektive për këtë debat. Në përgjithësi për spitalin ton kemi nevojë shumë për investime kapitale pak më shumë. Presim të renovojmë këtë spitalin përballë, 2 vitet e mbrapa na kanë premtuar veçohin strukturat buxhetore qeverisë Ministrisë së Shëndetësisë. Mirë, po problemi më i madh është i kuadrit, sepse kuadri superior si dhe ai mesëm dita ditës janë duke u larguar nga spitali ynë me 10 mjek, me 10 infermier veç janë ose kanë kaluar në klinikat private ose kanë dalur jashtë shtetit. Kështu që kemi mungesë kuadrit, kemi numrin më të vogël të infermierëve sepse kanë filluar edhe të plakën. Njerëz tash mosha pe bën veten, nuk po mundin t'i kryjnë një gjarë të 4 vjeçar, nuk mund të ashtim në ndrimet natë. Masandaj në smundjet e ndryshme, kështu që përgjithësi kemi probleme të cilat janë të bërë shoqërisë përgjithësi, po prapë ceki, specializimet, kuadrit lartë duhet të caktohen prej spitaleve në bazë nevojave, ajo të jenë prej qendrës, në mënyrë që të plotësohen tamam ato nevoja të cilat janë për pacient dhe për spitalin tonë, në mënyrë që të vjen puna në mënyrë më bashkëkohore dhe më të mirë të mundshme. Viti kalum, 2017 për spitalin tonë ka kalu me mjaft sfida deri ka funi vitit ta quajmë ashtu.
me disa probleme të vogla, mirë po në përgjithësi është punu shumë në spitalin e përgjithshëm Isa Greza në Gjaku. Një nga të veçantat ka qenë se nuk ka në spitalin tonë as listë të pritjes pacienta veç për rastet emergjence asesi, në as një degë operative nuk ka listë pritjes, ka pas fluks të madh pacienta, për afërsisht rreth 150.000 vizita e në bo në spitalin tonë, e në bo rreth 2.300 operacione, 2.100 në salë, 2.200 lindje, përgjithësi po jemi ballafaqur me mungesën e barnave, sidomos edhe materialit shpenzues domosdoshëm për spitalin përgjithësi. Jo vetëm spitali unë, se kjo është dënësi ndështë edhe spitalet tjera në Kosovë. Nëse bojmë një krahasim për vitin 2016 nga lista esenciale për barna dhe material shpenzues ka qenë mbuluar me 70 dhe 75%, falni, ndërsa vitin 2016 ka qenë 60 dhe 63%. Në takimet e fundit që i kem pas, me ardhen e ministrit të ri, na u zotue takimi i fundit ka qenë diellën krejt drejtorat e spitaleve të përgjithshme dhe drejtorat e klinikave. Nga lista esenciale kjo tanishmja, se pritet mu revidue, do të thotë mëna parafërsisht në qershor do të janë të punu, grupe punuese për revidimin listës së esenciale, se ka produkte barna të cilat duhet të ndrohen. Por nga lista ekzistuese na është zotu ministri se do të mbulohet 100%. Kjo, ndërsa pritet në vijim kur revidohet lista esenciale, sepse ka pas mungesë të vazhdueshme, se jemi ballafaqur me shumë mungesë. A këtë është e të pyesëm, mujve të fundit, ka diçka për përmirësimja, po shihet diçka e prekshme të? Po shihet se mujve të fundit po shihet se disa kërkesat kanë filluar. Adresimi i kërkesave tona si spitali përgjithshëm e institucionet shëndetësore publike kanë filluar të jenë më të shpejta, me reagim më të shpejt, edhe kërkesat janë marrë nga gjitha spitalet, edhe nga spitali jonë. Ministri e ka bënë një qasje që me marrim shumë pozitive, sepse çdo spital e ka vizitu vetë bashkë me drejtorin e përgjithshëm SHS-kës edhe me stafin e tij përcjellës. E ka po gjendjen aktuale, të na ka qenë para një javë të shtunën e kalume, edhe na është zotuar se do të ketë investime në tanësi, sepse ka nevojë edhe për aparaturë, edhe për servicimin e atyre që janë, se aparaturat përgjithësinë për spitali janë të vjetrume, edhe është zotuar që do të ketë edhe shtim të buxhetit sa i përket aparaturave. Janë të bu disa kërkesat krejt spitaleve dhe klinikeve dhe në nivel ministrisë, janë përfundime sipër për disa aparatura të reja. Shihet një lëvizje pozitive, shihet një energji pozitive, ta quajmë edhe postirash, ka i bën mirë, sidomos shërbimit nivelit edhe sekundar dhe terciar. Ministri dhe drejtoria SHS-kës janë zotuar se do të ketë edhe shtim të stafit profesional, sidomos, sepse nëse bojmë një krahasim, në komunën e Gjaku, spitali përgjithshëm i ka momentalisht mas disa pranimeve që janë bo para disa mujve nga Ministria e Shëndetësisë dhe disa pranimeve nga spitali jonë, janë dikun 88-89 mjek specialist, ndërsa që kemë mungesë se kemi disa reparte që janë vetëm me ka një mjek specialist, sikur që është oftalmologjia, ose reparti orëles me 2, po njëri është para pensionit. Kemi mungesë edhe në emergjencë, kur dihet se çfarë fluksi i madh është, kemi mungesë edhe në rentgen, ku janë veç 2 rentgenologë, është mirë me qenë minimumi 5, sikur në disa spitale tjera. Edhe ajo që është shihet një pozitivitet i madh sa i përket mujve të fundit, se ministri zotuesi do të ketë edhe rregullim sa i përket fyrave ose pagave të stafit shëndetësor në tanësi. Një ndër klinikat më të mira është klinika e psikiatrisë. Në këtë spital, ata shquhen për trajtimin e pacientëve me një rezultat shumë të lartë, posaçërisht rasteve të narkotikëve. Sa i përket repartit psikiatrisë këtu, është vërtet që ka mungesë barna. Mungesat e barna janë të kopaskueshme, por në takimin e fundit që e kemi pasur me ministrin, sepse javën e kaluar e kemi pasur këtu, kemi marrë premtime që do të përmirësohet furnizimi me barna, spaku me ato esenciale dhe më të domosdoshme. Mungesa furnizimit me barna na ka përcjell, por po besojmë, po shpresojmë
që tashti me aktivizimin e agjencionit apo sigurime shëndetësore, zi si quhet, që do të përmirësohen. Dhe më thonë thjesht nuk e keni pa një farë përmirësimi që të mujtë e fundit. Përmirësimin ashta mujnë e fundit po, 2 mujtë e fundit po, por më herët ka qenë gjendja shumë e vështirë. Këtë gjendje mas shumëti në psikiatria. Nuk mendoj vetëm raporti psikiatrisë gjakos, por psikiatria kosovare. Mungesën e barnave dhe materiali shpenzues. Pse? Për arsye se thuj që shumica e pacientave cilët janë raste psikiatrike, janë me gjendje më dopt ekonomike. Sepse e dim, duke i përjashtu psikozat, që të gjitha diagnozat tjera me abuzim substancave, me depresione, me ankthe, që të gjitha e kanë burimin dhe diku të gjendja e vështirë familjare. Edhe mungesa e terapisë për këtë kategori persona është shumë e damshme. Një problem tjetër, i cili në përsjell në raportin e psikiatrisë, është mungesa e mundësive të skemës sociale të Kosovës. Për arsye se ne, nëse e trajtojmë një depresion kohë gjatë, edhe përmirësohet në aspektin organike, psiqik, prapë kur të kthehet në familje, gjendja vështirë ekonomike, problemet familjare, prapë se prapë gjithaj mundi, gjithaj përkushtim që e kanë psikiatria me një pacient bie poshtë. Për arsye se edhe gjendja e vështirë ekonomike e tyne është edhe si shkak i përkesimit apo ndoshta edhe e fillimit smundjes. As nga Spitali i Gjakovës nuk u jepet përkraje disa mjekëve të cilët kinse po protestojnë për ngritjen e pagave. Sipas tyre, ata përkrajnë Federatën Sindikale, e cila ka hyrë në bisedime me qeverinë dhe ata do të presin rezultatet e atyre bisedimeve. Na jemi, ajo nuk janë përmes, sa jam ndjeni nuk janë përmes sindikatës, edhe në për disa spitale aty këtu kanë filluar një grup, sidomos grupa kirurgjike, mirë po nuk e ka, mendoj si nuk e ka kuptimin e mirë derisa ministri edhe sindikata dhe drejtoria dhe SHSKUK janë të anësi, janë bisedime edhe me Ministrinë e Financave që do të ketë rritje, e ndoshta ka kuptimin më të mirë edhe profesional edhe atë vlerën e mantilbarëve që të shkuhet në mënyrë institucionale se sa të shkuhet në mënyrë të grevave, sepse kur dihet se mjeku në çdo moment është i nevojshëm dhe dega kirurgjike është me prioritet në shëndetësinë kosovare. Kirurgjisë abdominale ka një pakënaqësi që formën e pakënaqësisë së shpejtë për ngritjen e pagave. Kjo edhe ministri informoi që është në progres, domthonë takimet që i kanë pasur bashkë me sindikatën, me kryeministrin dhe ministrin ato aktorët të cilët vendosin domthonë është në pritje harmonizimi i ligjit pagave dhe me rishikim do të veprohet, kështu që besoj që do të ecë puna mirë. Sindikata e punëtorëve nuk e përkrah këtë grup të mjekëve. Jo, domthonë nuk është organizim sindikal, që mendimi jam është që sindikata tjetër ajo që prin ato kudo domthonë çdo pakënaqësi sa i përket aspektit social, ngritjes së pagave, po premtimet janë që diçka ka filluar për mirë, domthonë është ngritja e buxhetit për barna, është ngritja e buxhetit për pajisje mjekësore, për mirëmbajtje, po edhe për paga ka sinjale që do të bëhen me ligjin e pagave, me ndryshimin e ligjit pagave, kështu që nuk e shoh të arsyeshme për shembull formën e pakënaqësisë në këtë formë, ku edhe për sindikatës ka fjalë që do të realizohet një qëllim i tillë. Ky problem do të zgjidhet. Çështja e pagave, kategorizimi gjithë është do të zgjidhet me ligjin e punës, kemi pa me ligjin domosdoshmë që do të bëhet për kategorizimin e pagave dhe ne kemi pa një angazhim nga gjithë, edhe nga unë, edhe nga Ministri i Financave, Kryeministri, të gjithë që po ashtu kanë pas takime edhe me kryeparlamentarin, sindikata ka pas takime me kryeparlamentarin, nga se në fund do të vijë edhe në kuvend. Gjithë pra jemi të mendimit se do të bëjmë ndryshimin e duhur dhe do ta bëjmë. Mirë po, të gjitha ndryshimet në shëndetësi nuk do të ndodhin brenda një viti. Duhet kemi një dëshirë dhe për prioritet në mënyrë që ti kuptojmë cilat janë problemet reale, ti zgjidhim një nga një. Prandaj, kjo problem që do zgjidhet, kërkon kohë, kërkon pak durim nga gjithë dhe si e tillë do të përfundojë. Mi u thonë drejtën, nëse nisemi nga aspekti i tërësishëm i Kosovës, mirëqenia e personelit mjekësor është mirë, nuk është e dobët. Kuptohet që ne kemi dëshirë që të krahasohemi edhe me vende tjera,
Mirë po duhet ta dimë se në cilin mes jetojmë, duhet ta dimë sa janë mundësitë buxhetore të Republikës së Kosovës. Unë nuk du dalë tash kundra kërkesave për rritjen e pagesave, mirë po prapë se prapë ne duhet të jemi të vetëdijshëm në cilin ambient ekonomik jetojmë. Sa i përket raportit psikiatrisë këtu, është vërtet që ka mungesë bana. Mungesat e bana janë të kopaskueshme, por në takimin e fundit që e kemi pasur me ministrin, sepse javën e kaluar e kemi pasur këtu, kemi marrë premtime që do të përmirësohet furnizimi me bana, spaku me ato esenciale dhe më të domosdoshme. Mungesa furnizimit me bana na ka përcjell, por po besojmë, po shpresojmë që tashti me aktivizimin e agjencionit apo sigurimeve shëndetësore, zi si quhet, që do të përmirësohen. Qeveria ka formuar grupin punues për ligjin e pagave, ku janë të përfshirë edhe Federata Sindikale e Shëndetësisë dhe deri në fund të muajit prill pritet të dilet me rezultate konkrete.